të rast ai do duhet konsultohet me të gjithë, por në rrugë të parë dhe me faktorin ndërkombëtar. Prandaj sjellja e ti sikur të jetë një fuqi e madhe, sikur të jetë një superfuqi, është anakronike për rrethonat në të cilat aktualisht ndodhet bota. Prandaj mas të mendojmë ne se bota i ka sy të orientuar ka vetëm ka ne. Do të thonë ne jemi një problem i vogël në botën e cila është e ngarkuar me probleme të mëdha sot. Prandaj do të jemi të kujdesshëm në këtë konstelacion të krijuar dhe për dalja në këtë pozitë ku edhe fajtor edhe kryeministri ka dalë në pozitë ku mund të them se është edhe fajtor edhe hundës. Prandaj nuk do duhet të merr fajin për situatën e krijuar, por me qasjen e tij, edhe pse në shumë raste ka të drejtë, por qasjen retorikën si e ka deklarata si bën ai sikur e tërheq fajsinë mbi vete.